Ndërkohë tani do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në Skype me kandidatin Emiliano Biraku, pra që siç e thash më sipër kandidon për Partinë Demokratike qendrës së majtë atje. Emiliano, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, në fakt turoj suksese sot një herë dhe shpresoj që të arrish edhe të marrësh një vend në Parlamentin e ri evropian, po të Italisë, po të doja të na shpjegoje diçka më shumë rreth atmosferës së zgjedhjeve atje. Vijo normalisht, janë hapur në orën 7 qendrat e votimit. Po, është hapur, përsa i përket, unë jam në zonën e Venecijës, çdo gjë është normale, deri tashi kam komunikim me përfaqësuesit e partisë, pjesëmarrja është rreth 20%, shpresojmë që sondazhet të mos jenë të vërteta, se dy javë të fundit, sondazhet na jepnin forcën e djatë si fituese. Ne kemi punuar, ndryshimin ndërmjet portave tjera, se ne kemi një radikalim në territor, kemi bazat, kemi antarësimet, të cilët kemi bërë një punë derë më derë, dhe shpresojmë që në 5 vjetë qeverisje, duke parë dhe rezultatet, kemi një rikonfirmim të qeverisë Partisë Demokratike. Po, Emiliano, në fakt edhe për të sjellë një informacion të shkurtër për publikun, ti ke që prej vitit 2008, pra që jeton në Itali, po gjithashtu nuk je i panjohur edhe për skenën politike atje, pasi dua të kujtoj që në shkurt të 2016-s ti zgjedhur kryetar i qarkut Vivian të Partisë Demokratike, pra që ka mbuluar qendrën historike të Venecias, por po ashtu ke qenë antar aktiv i kësaj partie. Si erdhi kandidimi yt për Parlamentin e ri të Italisë? Sinqerisht që propozimi jo vetëm i kryesisë të qarkut të qendrës historike, po edhe të gjithë qirkoleve që quhet në Venecië, të gjithë provincës e Venecië. Sinqerisht nuk e prisja që një kandidaturë e cila përfaqëson jo vetëm territorin, po tregon edhe një model integrimi, pasi forca e djathtë gjithmonë ka munduar të luftoj tek mungesa e politikave të integrimit. Dhe menduan duke vënë një shqiptar që prej 2003-shit është në Itali, është përpjekur të integrohet, përveç se përfaqësimit territor, munduan të japin edhe një shembull konkret të integrimit. Kjo është arsyeja. Pavarësisht se pozicioni në listë nuk është shumë bindës për të fituar, sepse ka mandati im varet nga dy sfida majoritare. Në qoftë se fitojnë këto dy sfida majoritare, atëherë për çdo listë do jenë dy fitues, i bie që të jem edhe unë një ndërtoj. Shpresojmë. Shpresojmë edhe ne në fakt, ndërkohë Emiliano, diçka më shumë rreth mënyrës se si emigrantët shqiptar po i shohin dhe po i përcjellin këto zgjedhje. Me çfar interesi janë ata përballë premtimeve ndoshta që bëhen, por edhe gjatë gjithë fushatës elektorale që është zhvilluar? Kam bindjen dhe shpresoj që të paktën komuniteti shqiptar të jetë më afër Partisë Demokratike, sepse është vetëm një forcë politike që ka munduar të afrojë të huajt, të mos ketë prejudikime, dhe në këto 5 vjetë u mundua që të aprovonte dhe ligjin e nështetësisë Jus Soli. Pavarësisht se kjo nuk arriti të aprovojë, jo për fat të Partisë Demokratike, pasi numrat nuk ishin, po është një parti e cila edhe brenda strukturave të saj, ka disa shqiptarë të suksesëm që po bëjnë karrierë brenda partisë, pavarësisht se ke apo nuk ke në shtetësinë. E rëndësishme është kontributi që jep në komunitet. Ndërkohë, Emiliano, për diskutuar pak edhe në lidhje me procesin e votimit, pra qendrat janë hapur që nga ora 7 dhe pritet zgjasin deri rreth orës 23. Në bazë të asaj që parashikohet paktën deri tani, kur mund të kemi një rezultat përfundimtar dhe kur mund të kemi një fitues zyrtar, pavarësisht se flitet se asnjëra prej tre partive kryesore nuk mund ta formojë qeverinë e ardhshme e vetme? Numërimi fillon direkt pas orës 11. Me ligjin e ri elektoral, pasi është herë e parë me një listë të tillë, nuk e di me saktësisht në qoftë se rezultati përfundimtar do jepet të hënën në mëngjes ose maksimumi të hënën mbasdite. Megjithatë, rezultatet e para që do dalin do jenë majoritare, ajo që më intereson edhe mua personalisht. Pastaj rezultati proporcional mund të jepet për mendimin tim nga ena na e dreka. Kështu që duke parë dhe ecurin, duke parë dhe sensibilitetin, se për mendimin tim, me këto zgjedhje nuk do ketë asnjëra prej koalicioneve, forcave politike, një majorancë absolute për të krijuar qeverinë.
Ndërkohë, do doja të diskutonim pak pra se si i shikoni kandidatët apo përfaqësuesit kryesor të partive që janë kundër partisë suaj. Flasim këtu për Forca Italia të Silvio Berlusconit, por që për shkak të dënimit Silvio Berlusconi pra kandidon me Antonio Tajanin, presidentin e Parlamentit Evropian, por po ashtu edhe lëvizjen pesyet e Luigi Di Maio. Si shikoni figurat e tyre? Janë të afta për të drejtuar Italinë në këto kohë kur kriza ekonomike dhe të tjera sfida bashkohore paraqesin probleme jo të vogla? Berlusconi ka qenë në 94-ën që ka qeverisur Italinë, herën e fundit u detyrua Italia, ishte afër kolapsi, afër falimentim në 2011-ën, patëm një qeveri teknike, na mos paftësia e Silvio Berlusconi, kështu që kjo nuk është ndonjëherë dhe shpresoj që italianët ta kenë memorien e freskët për sa i përket qeverisës së djathtë. Kurse për sa i përket pesyjeve, kemi parë në ato komuna bashki ku kanë fituar, janë të paftë për qeverisur, sepse për të qeverisur duhet jo vetëm një vot proteste si shkanë kërkuar pesyjet apo dhe Lega Veriut, po duhet edhe kompetenca. Dhe Partia Demokratikë, koalicioni i majtë, ka brenda strukturave të saj një karrierë politike, pasi për të ecur, për të pasur, duhet kesh një farë eksperience dhe duhet jesh i provuar. Dhe në 5 vjetë ne Partia Demokratikë e mori Italinë me një papunësi rekord, kemi arritur të ulim papunësinë në 11%, rritja ekonomike tani është 1.5%, ne nuk pretojmë gjërat pa rritshme, si që kanë premtuar Forca Italia, po pesyjet, premtojmë gjëra që janë të mundshme për të realizuar. Ndërkohë, Emiliano, në qovë se pas zjedheve pra ku me shumë gjasa do të ndodhë kjo që po themun, do të nevojitit një koalicion, pra partia juaj duhet bashkohet ose me Forca Italia në ose me pesyjet. Cila prej partive do të ishte e preferuara juaj për të formuar qeverinë ardhshme italiane? Si pas deklaratave të fundit të kryetarit Matteo Renzi, nuk është dëshira për të pasur një koalicion me Forca Italia. Këto janë deklaratat e fundit. Po. Parashikimet janë që mund tjetë një qeveri e presidenti. Presidenti dhe japi mandatin, një tekniku, do jetë një qeveri, një mandat i ri parlamenteve me qëllim për të ndryshuar ligjin e ri elektoral dhe mund të rikthemi në votime pas një viti. Këto janë me sa kemi informatat fundit. Po, edhe diçka tjetër, Emiliano, du të flasim pak për sondajet. Pra janë gjithmonë ato cila duke se para zgjedhjeve japin një loj orientimi të gjithë elektoratit se cila prej partive do të fitoj. Si keni parë rezultatet e deri tanishme, i cilësoni të manipuluara, shpresoni që partia juaj të ecë në bazë këtyre sondajeve, apo duhet të presim orën 23 pra kur të përfundoj votimi dhe të filloj numërimi për të patur një rezultat të saktë? Duke parë dhe të kaluarën në 2013-ën, pesyjet u nënvlerësuan, sondazhet i jepni 12%, ata arritin 24%. Në 2014-ën, Partia Demokratike u nënvlerësua, arriti në 21%. Kështu që, sepse duke parë dhe parasysh teknikat që përdorin, nuk kemi shumë të bazuar të sondazhet. Dhe exit pollet, për mendimin tim, për të justifikuar sondazhet që kanë bërë gjatë këtyre kohëve, do jenë konform ato që kanë deklaruar. Kurse rezultati do jetë surprizë, dhe rezultati do njetë rreth mëngjesit të anës. Emiliano, cilat janë disa prej atyre gjërave të mira, në qofë se mund të quajmë kështu, që partia e drejtuar nga Matteo Renzi me cilën ju kandidoni ka për emigrantët në programin e saj elektoral, duke undalur sigurisht tek interesi që kanë emigrantët shqiptarë për të ditur diçka më shumë rreth fatit të tyre në Itali. Pra, çfarë përmban në elektoratin e saj pro-emigrantëve kjo parti në nësigrin e cilës ju kandidoni? Para se të tregoj çfarë ka premtuar, unë mund t'ju them ato çfarë kemi realizuar. Të gjitha reformat nuk kanë pas diskriminim ndërmjet emigrantëve dhe italianëve, që na bonus për familjet e reja, qoftë për ligjin e ri, reditot inkluzione, asistenca re familjare. Kjo me shumë përpjekje u shtua edhe emigrantëve. E vetme gjë që neve kemi si bazë është e drejta e barabar dërmjet emigrantëve që nuk kanë shtetësi me italianët. Kurse përsa i përket të ardhmes, do përpiqemi në maksimum që të aprovojmë ligjin e nështetësisë, sepse me ligjin e ri aktualë, është një proces shumë i komplikuar, arrin deri në 4 vjetë presës për nështetësin. Dhe shpresojmë që të rishikohet jo vetëm për fëmijët e lindur në Itali, por edhe për të rriturit. Dhe synim tjetër është edhe ndryshimi ligjit Bossi-Fini.
Edhe diçka të fundit, Emiliano, për para se të lëmë të lirë edhe ty, se sigurisht sot është një ditë e ngarkuar. Nuk e di sa i përcjellë fushatat elektorale në Shqipëri dhe në qofë se mund të bëjmë një krahasim midis ditës së votimeve në Shqipëri dhe ditës së votimeve në Itali. Atje duket më qetë, këtu ka përplasje që në orët e para të mëngjesit, si i shikoni midis dy vendeve këto dallime? Nuk është se shoh ndonjë ndryshim. Në zonën ku jam, Venecia, është gjithçka e qetë. Kurse probleme edhe në Itali po shohim. Në Sicili patën probleme me skeda, ishin 200.000 skeda të gabuara. Seksionet po hapen me vonesë në orën 8, në orën 9. Kështu që nuk është se Shqipëria është më ndryshe nga Italia. Në çdo vend ka probleme. E qartë, Emiliano Biraku, unë të falenderoj dhe shpresojmë pse jo që ti jesh një nga deputetët e ardhshëm të Parlamentit Italian. Ju faleminderit.